funksionarë të lartë publik të cilët kanë lidhje me personat e inkriminuar, duke nisur nga drejtuesit e institucioneve kushtetuese, kryeministri, deputetët, kryetarët e bashkive dhe çdo funksion tjetër. Gjithë propaganda që bëhet nga Partia Socialiste dhe Rama është për t'u shmangur vettingut politikanëve. Vettingu është një proces paralel që ecën me bashkë me hetimin nga drejtësia. Nuk e shmang vettingu i politikanëve hetimin nga drejtësia, por kundrazi e ndihmon, e përshpejton dhe largon personat e inkriminuar apo personat e lidhur me krimin nga institucionet publike. Edhe sot nuk ndalohet që spaku apo prokuroria e sotme tetoj familjarë të personave politikan apo funksionar publik qofshin këta, e vengon vetëm vullneti politik i kryeministrit dhe një drejtësie të kapur prej fyti nga kryeministri. Ne jemi duke e detajuar në mënyrë të plot të gjithë platformën tonë për largimin e personave të inkriminuar. Është e qartë deri më sot që Edi Rama nuk e do vettingun dhe refuzon që ta votoj propozimin ton të depozituar në kuvend. Nëse do të kishte vullnet politik dhe një prej ideve që u propozua në diskutimin sot në grupin e punës, është që ne mund të gjejmë çdo hapësirë procedurale për ta votuar sa më shpejt dhe për ta kaluar sa më shpejt në të gjitha komisionet kuvendore apo dhe në seancë parlamentare për ta votuar thjesht. Po ose jo, do vetting këtë politikanëve të lidhur me krimin ose nuk do vetting për vetë. Të gjitha do të parashikohen hap pas hapi. Sot ka një diskutim nëse do apo nuk do, nëse Partia Socialiste dhe qeveria nuk e do vettingun dhe refuzon, atëherë nuk mund të diskutojmë për teknikalitete të cilat janë të parakoshme dhe nuk i parashikojnë. Ne i kemi përcaktuar të gjitha dhe i kemi sqaruar në projekt ligjin e depozituar në kuvend. Hapet rruga për ndryshimet kushtetuese dhe të gjitha të tjerat më pas do të pasqyrohen hap pas hapi. Do të bëhet hap pas hapi gjithë diskutimi, ju nuk keni qenë pa diskutim që ne kemi një plan të detajuar për të gjithë. Do t'ju bëhet me dije sa po qeveria të shprehet nëse e do vettingun e politikanëve apo nuk e do vettingun e politikanëve. Ne kemi propozuar një projekt ligj i cili i parashikon të gjitha ndryshimet e nevojshme kushtetuese për të bërë vettingun e politikanëve. Çdo teknikalitet i sotëm është një jo në shërbim të publikut. Ne sot pa diskutim që i gjithë procesi vettingut do të nisë edhe nga drejtuesit e institucioneve publike. Nëse ne sot flasim për vettingun e politikanëve, qëndrojmë këtu. Nëse ne nuk kemi besim dhe pavarësisht mungesës besimit, ne po e paraqesim dhe po themi do vetting apo nuk do vetting. Zaljani, a do ketë ndryshime drafti? Do të shpalosim të gjithë dokumenten. Vendimi i jonë sotëm është që ne do të pranojmë apo do të diskutojmë çfarë do lloj hapi për të përshpejtuar votimin në kuvend dhe në komisione kuvendore të gjithë diskutimit. Nuk ka negociata, kjo ka vetëm votim. Po ose jo, nëse votohet, do të shpalosim gjithë procedurat e tjera.